Punimet për qasje krudhës në qendër të Ferizajt janë kthyer në kërcënim serioz për qytetarët e kësaj komune. Ecjet gjatë trotuarit në rrugën Ahmet Kaçiku janë bërë të rrezikshme për qytetarët, meq skajtyre punëkryesit nuk kanë vendosur asnjë barrierë që do të mbronte kalimtarët që ecin andej. Qytetarët thonë se po ndjehen të rrezikuar sa herë që po kalojnë nëpër këtë trotuar. Ma rrezik s'ka qysh, ma. Stiç. Nëse rshet në spital më një herë, edhe u kry puna. As nuk kom brojtë, as ku gjaj, që për ata si vja dhe mosha për dore, qa kemi më? Qështu e kemi këtu? Rrezik rruga, pëshin edhe bërlogjët e sene, s'ka ku gjaj. Do më honë kjo i bjen në mosh me ruvetin mirë, mës mosh ditën e mirë, qka është e ti jo? Bëllë rrezik i ma, sa së qëpëshe, këne ka po ecin në koma, s'ka në brojtë, s'ka ku gjaj. Dhe dhe unë që këmë bëhë nga 7 vjetë edhe për më rëzë. Shka me gjepë, që ka një, që kështë pimë më shpjë dhe tejeri atë në fund, fund, kështë ajo me dalë rruka këtë, që i kanë që e ka një. Ja rëziko konë gjithmonë, një lutën po këtu në du të një pasë atë barierat mi që lonën rrethit, thmija, plokja, shete bje, edhe thënë, bënë vakit dhe desë, që fërfënë fije ko, po qërë së para qëtë, më zvetë heqë. Katastrof. Lidhur me këtë çështje, të votim aprovoj të kontaktoj me përfaqësues të ekzekutivit lokal, mirë po kontakti me ta ishte i pamundur.